emisjon ka qenë interesimin për radio, për radio në ndërkombëtare. Dëgjova emisionet e Radio Tiranës, bili emisionet e Radio Shkodrës, me vate shkurtra, me atë kohë, me kushtet e vështira dhe gjimi, prapë se prapë, unë rash në dashuri me muzikën popullore shqiptare, sidomos me muzikën shkodrane. Muzika shkodrane ishte si një urë tatimi midis përëndimit dhe linjës. Kështu njësi lidhja virtuale me shqiptarët e suedezit Ulmar Kvik, në atë kohë një gjimnazist. Kjo lidhje është shumë interesante, duke qenë se Ulmari jetonte në Suedinë e largët, në veriun e kontinentit të lashtë të Europës, e shqiptarët dhe ardhe u tyre shtriheshin në anën tjetër të të njëjtit kontinent, në jugun Europian, në brigjet të detit jonë dhe Adriatik, në Shqipëri, Kosovë e trevat shqiptare në Maqedoni, Maltëzi dhe Lugin të Preshevës. Ulmari pasionuar pas muzikës, pas gjuhësis të gjënte radiot. Në fillim e të ikte muzika si fëmi, po edhe gjuhësia, gjuhën. Të gjënte radio në shumë gjuhë të botës, por që ditërish Shqipja isha jo që i përqeu më shumë dhe të roqi më shumë. Ajo miqësua shumë me të, u dashurua pasaj dhe filloj të interesoj të mëson të që është kjo gjuhë. Kush është ky kom që e flet? Kjo gjuhë kaq interesante. Filloi të bënte letra në Radio Tirana dhe Radio Shkodra, emisionet që dëgjonte në atë kohë. Por nuk i vini përgjigje. Në qasjen e Ulmarit ndaj çështjes shqiptare, nuk ka bërë që ta shoh veçantinë e tij, ka qenë kjo se ai nuk e shef çështjen përmes prizmit klasik, tradicional, po e ka pone një formulirë për mes prizmit postmodernist, ose për mes një prizmit që i shtërën problemet, i trajton, dhe një formulirë i letë hapura, duke thënë që kështë problemi, këto jenë sfidat me cilët balafaqonë dhe që kërkon të zgjivët. Po pa prejudikuar se si do të jetë të zgjivja. Ulmar Kvik lindi me 13 qëshor të vitit 1934 në Krisin e Hanë, në krahinën e Vermlandit. Gjimnazin e mbaroi në vitin 1953. Studimet për pedagogji i mbaroi në Karlstad. Në Universitetin e Uppsalës studioi mbi shtetet lindore. Po ashtu, mbaroi edhe studimet për gjuhën angleze. Kështu, Ulmari u bën njohës i shkëlqyeshëm përveç gjuhës suedeze dhe asaj angleze, edhe gjuhës frange, gjermane dhe gjuhës shqipe. Interesimin për gjuhën shqipe Ulmari e filloi në vitet e 40-ta. Kurreshja rinore e Ulmarit e bëri që të interesohej, të lexonte dhe të gjente materiale për shqiptarët dhe Shqipërinë. Do të jetë rastësi apo fat që kontakti i parë me shqiptarët të jetë figura madhështore e Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Vërtet, kontakti i parë me botën shqiptare ka qenë në një revist me një këndë filatelike. E kanë shkruar për pullat postare të botës dhe atje besoj në vitin 1923 apo 1924 kanë shkruar për Skënderbeu, sepse Skënderbeu ishte objekt i emisionit të parë të pullave postare nga Shqipëria. A i ka botuar 20 vepra të ndryshme, si dhe 26 numra të revistës Drita, ku pjesë të redaksis ishte dhe Ulmar Kvik. Me rastin e botimit të parë në Shqip të veprës Ulmarit, shëfkjo se i ku shprej. Ulmari prore ka qënë zëvëmës, jo zyrtar i Shqipëris dhe i Shqiptarve. Në këtë vepër, intriguës është fakti se autori paraqitet si personazhi me emrin Anders Westin. Po pse e bën këtë Ulmari? Kjo ka të bëjë me faktin se kam dëshiruar të paraqes problemin, enigmën dhe balafaqimin e njerëzve të Shqipërisë me realitetet që nga fillimi
i pavarësisë, do më thonë që nga 28 nëntori, 1912. Dhe kjo me ka bërë të krijoj një person i cili është imaginar, një person i cili nuk ekziston realisht, për të përvetësuar një interes nga ana e një intelektuali të huaj për këtë popull enigmatik, këtë popull misterioz, popull sh... Një çështje pak e njohur deri vonë, por që ka bërë jehon të madhe për shkak të dimensionit jashtëzakonisht human, është ajo në raportet shqiptaro-hebreje. Ulmar Kfiku i është kushtuar me pasion kësaj çështjeje, për shkak se ai çuan aty shpirtin e madh të shqiptarëve. Ai tregon në kryeveprën e tij kushtuar shqiptarëve se si këta të fundit në Shqipëri e në Kosovë ndihmuan në mbrojtjen e hebrejve nga përmbledhja e nazistëve. Ulmar Kfik, nga autori Feta Bahtiri, shqiptar pjesëmarrës, e vlerësuan lart figurën e albanologut suedez. Sadullah Zendeli, Daja, autor i fjalorit suedez shqip të botuar në leksin shprehje. Jemi afër 60.000 shqiptarë në Suedi, dhe ai është mik e mbështetës i të gjithëve. Hamit Gurguri, shkrimtar, thot: Ulmar Kfik, kur nuk e mendonin Kosovën shtet as republik, ishte ambasador për një shqiptarët në Suedi. Sokol Demaku, shkrimtar e publicist, shprehet: Ulmar Kfik ka qenë dhe mbetet për të gjithë ne një mik e koleg i pazëvendësueshëm. Riza Sheqili, shkrimtar e botues: emigrantët kosovarë në Suedi gjetën dorën e shprirë dhe të ngrohtë të Ulmar Kfikut. Ai ishte dhe mbeti zëvendësi ynë në Suedi e në botë. Ndërsa Feta Bahtiri, autor i librit për Ulmar Kfik, thot: është një libër i vogël për albanologun e mikun e madh të shqiptarëve Ulmar Kfik. Ulmar Kfik ka një veprimtari shumë të gjerë dhe të shumë anshme me shumë dekada angazhim. Është pa mundu të thuhet e të raportim, me që ai është një figurë poliandrike. Do të duhen libra shumë mullimshë, e dokumentar më shumë pjesë që të portretizohet figura e plotë e këtij albanologu. Shumë personalitete të shquara intelektuale, institucione të gjuhësisë, letërsisë, albanologjisë, historisë, antropologjisë dhe të mediave në Kosovë, Shqipëri e kudo në trevat shqiptare dhe ku ka shqiptar, do të shkruajnë dhe do të studiojnë figurën markante të Ulmar Kfik. Ai është përkthyes i shquar, është shkrimtar, është poet, gazetar. Është njëri që organizon, njëri që të bën për vete. Edhe nga ardhjet e shpeshta në Shqipëri, në Kosovë, në trojët shqiptare, gjithandej a i gëmulloj një përvoj shumë të pasur. Njohu historinë e Shqipërisë si një mësues historie, njohu gjuhën dhe letërsinë si një mësues i gjuhën dhe letërsinë, njohu psikologjinë, zakonet e shqiptarve, si ti ishte një pedagog i sociologjisë dhe i psikologjisë. Pra, hapësira e dijeve të tij ishte dhe është shumë e madhe. Dhe kjo i ka shërbyer dhe i shërben atij në punën më të rëndësishme që ka të krimtarizë të përfshimeve. Se kontributi i Ulmarit po vlerësohet gjithnjë më shumë, e dëshmon fakti se Ministria e Punëve të Jashtme e Republikës së Kosovës me 23 tetor të vitit 2018 i dha zyrtarisht një mirënjohje në të cilin theksohet kontributi i tij shumë dekadsh me afirmimin e letërsisë shqiptare në Suedi, kontributi i tij i pazëvendësueshëm në përpilimin e fjalorëve suedisht-shqip dhe anasjellës, angazhimi i tij në afirmimin e kulturës dhe traditave shqiptare dhe kontributi në qartësimin e çështjes shqiptare në opinionin suedez, dhe se është një mik i madh i shqiptarëve. Sepse në moshën 84 vjeçare, Ulmar Kfik vazhdon me pasionin e tij të dikur shumrinor, dashurinë e tij për shqiptarët, kulturën dhe artin, gjuhën dhe letërsinë shqiptare. Nuk kam dëgjuar ndonjë historian që të tregojë historinë e Shqipërisë më bukur se Ulmari. Nuk kam dëgjuar ndonjë poet shkrimtar që të flasi me atë pasion, me atë bukurinë fjale, me atë bukurinë përmbajtje
të vlerash sa flet ulmar. Kështu që ai është më shumë se ambasador. Lidhjen e tij të jashtëzakonshme shpirtërore me shqiptarët e shpreh duke thënë: "Unë, nëse do të jetoja edhe një herë, do të punoja me shqiptarët dhe për shqiptarët."